Cila është ëndrra jote në sirtar? Mos kem më asnjë ëndërr në sirtar. Të realizoj të gjitha. Kush e fiton Miss Universe? Sekret. Kush është ndryshimi i një modeleje nga një Miss? Missi duhet të ketë më shumë sjellje, të jetë më simpatike, modelja duhet vetëm trupin. Sa fustane nusërie ke veshur deri tani? Okej, janë bërë shumë. Ndoshta 16, 17? Kur mendon se do vijë radha të veshësh tëndin? Oh, shumë, pas shumë kohësh. Sa kohë ke e lidhur? Në gusht bëj 5 vjet. Më mirë gocë kopertinash apo gocë televizioni? Kopertinash dhe televizioni. Cili është libri që të ka ndryshuar jetën? Çdo libër i Bukowskit, praktikisht sa herë mbaroj një libër të tij, jam një person tjetër. Si e mban veten në formë? Ke gjetur të pyesësh personin e gabuar. Një sallatë apo një picë? Një picë, gjithmonë një picë. Si është marrëdhënia jote me alkoolin? Nuk para del shumë shpesh natën, kështu që marrëdhënie normale. Mendon që të ardhmen mund të bësh ndonjë film? E çuditshme sepse ky është projekti i radhës. Cili është vesi më i keq që ke? Nuk është se kam vese. Përpiqem shumë mos kem, i urrej tek njerëzit, kështu që Po më i miri? Urrej kur vonohen tjerët, prandaj përpiqem të vi gjithmonë në orar. Dhëmbët lahen në mëngjes apo në darkë? Në mëngjes dhe në darkë, madje dhe në drekë. Mendon se në të ardhmen do merresh me politikë? Shumë shpejt për të thënë.